Demokratët dhe socialistët kanë shkëmbyer akuza në lidhje me punën e Lulzim Bashës në kryet bashkisë Tiranës. Nga selia e Partisë Socialiste, deputetin Besnik Bare ka deklaruar se kryetari aktual i PD-s nuk ka mbajtur asnjë prej premtimeve të bujshme që bëri në garën elektorale të vitit 2011, si kampusin e ri universitar apo tramin. Sot 4 vjet më pas, teksa kujtohet her pas here të pres në inshirit për Tiranën, që e ka harruar plotësisht kryetari bashkisë që jo vetëm s'ka mbajtur asnjë premtim, por e ka degraduar qytetin si mos më keq, ka rënë pikërisht në kurthin e tij të ngritur 4 vjet më parë. Po më njëherë akuzave të shumicës janë përgjigjur demokratët. Nëpërmjet Gerd Bogdanit, PD ka akuzuar qeverinë se po bllokon për arsye politike çdo punë në Tiranë. Hakmarrja e tij politike po i privon qytetarët nga shumë shërbime e projekte që do të ndikonin drejt për drejt në cilësinë dhe përmirësimin e jetës tyre. Modeli Ramës është verifikuar e certifikuar tashmë si një model i ngritur mbi mashtrimin që përpërkëson çdo ditë jetën e qytetarëve shqiptar, një projekt tashmë i vërtetuar, i dështuar. Në këtë përplasje PDPS, shumica ka bërë të qartë se Tirana ka nevojë për një kryetar të ri bashkie, që mendon për qytetarët dhe një kryetar partie që shan kundërshtarët.